Sot është 113 vjetori i masakrës serbe në Gjuzaj të Lushnjës, ku më 25 mars të vitit 1913 u vran 27 djemë të rinj, pasi ky fshat ju kundërvu pushtuesve. Në ceremoninë përkujtimore morën pjesë pasardhës të vrarëve, banor të zonës dhe përfaqësues të pushtetit vendor. Kurora me lule u vendosën tek memoriali ngritur në këtë zonë dhe u bën homazhe në nder të të rëndëve. Memoriali ku janë gdhendur emrat e 27 banorëve të fshatit është ndërtuar tek vendi i ngjarjes lënë amanet nga njëri prej të mbijetuarve të masakrës. Për ndërtimin e kësaj vullneti ka qenë i gjithëve fshatit, nuk është imi. I fara mirë Greca dik para 4 vjetësh, edhe i morën vendim për i bisi shkurt, morën vendim që do ta bëjmë, sa ai ka gjyshin këtu, Bekir Greca. Ka gjyshin. Domethënë i dik i vit para ai. Thashun pastaj morën vendim duke marrë me djalin që kushton sa kushton, nuk prish punë, nuk na shumë. Me gjitha shok, me gjitha mik në mbështetën. Edhe deputeti Bujarçela që e vendosën që vendosën këta emra këtu që të jenë gjithmonë Bresmasbrezi për të kujtuar. Të 27 banorët e këtij fshati, të cilët ikën në lulet e rinis disa 18 e përpjet vjeç, një ndër ta që edhe stërgjyshi im, Islam Greca, i cili u mor në darkë të vonë nga shtëpia, bashkë me 26 të tjerët, u lidhëm tek xhamia këtu, që ka qenë kjo banesa, dhe u dërguan në bokën e bardhë, themi ne, ose te sopi të therrëve. Atje i therrën me bajonetat të 27. Nga 27 të vrarët, vetëm njëri arriti të mbijetonte, Mustafa Zhyra, i cili tregoi ngjarjen e cila është përcjell gojë më gojë deri në ditët e sotme. Sipas historianëve, ushtria serbe donte të pushtonte trojet shqiptare deri në Berat e mëtej, derisa të bashkoheshin me grekët, duke synuar kështu zhdukjen e Shqipërisë. Por gjatë mësymjes, ata hasën në rezistencën e burrave të fshatit Gjuzaj. Thuhet, sipas edhe dokumenta, por edhe nga dëshmitë, aty në afërsi të fshatit Gjuzaj ngacmojnë 2 vajza. Kjo ishte shkaku kryesor që ngrihen 2 banorë, pastaj i sulmojnë dhe ato, dhe ata në kundërsulm se vdiqën disa ushtarë serb, në kundërsulm, meqense nuk u tregua se kush jelloi, i kapin të gjithë dhe ashtu siç dihet, barbarisht i vrasin në bokën e bardhë. Jemi sot këtu për të përkujtuar 113 vjetorin e masakrës Gjuzajt. Në emër të kryetares së bashkisë ju sjell mesazhin mirënjohje dhe respekt për të gjithë ata që luftuan dhe sot i përkujtojmë me nderim dhe respekt. Familjarët e 27 të vrarëve i përkujtojnë çdo vit emrat e të rinjve që u vranë për të mbrojtur familjen, adheun dhe pasuritë shqiptare me nderime.